Zemrat e ndërmarrjes së ujësielës kanalizimeve sot kanë qenë plot, por pjesa më e madhe e qytetarëve kanë shkuar për të paguar faturat e ujit të pishëm dhe jo për të bërë vetë deklarimin e banesave të tyre, mbi bazën e të cilit do të paguajnë edhe taksën e pronës. Keni ardhur për vetë deklarimin e banesës? Jo, kam marrë me paguajtin faktikisht, po do pyes ndërkohë edhe për atë. E mora vetëm mbrëmë sot erdha. Deklaroj pasurinë e banesës. Unë para jam marrë me të gjëra, është marrë i madh. Po sot nuk ishte kohë babai më ardhë dhe erdha unë. I kam bërë dhe marrë tash i përgjigjen, nëse çka kam diçka për ta shumë. Besoj e dini që jeni të përjashtuar nga taksa e banesës? Po them se po, me këto që kemi bërë besoj duhet ta përjashtojnë apo jo. Ndërmarrja e ujësielës kanalizimeve të Tiranës kishte vendosur si afat për vetë deklarimin 15 shtatorin, por e ka shtyrë atë deri më 30 tetor. Përveç se u shtyi afati, edhe u zgjatën oraret ku qytetarët kanë mundësi edhe mbasdite që ata të kryejnë vetë deklarim. Dhe konkretisht në 4 pika kryesore që kanë edhe fluksin më të madh, është pika e kombinatit, pika UKT në kombinat, pika UKT tek tregu elektrik, pika UKT te rruga Bardhyl dhe pika UKT tek pallati Deli Jorgji përballë me Globin. Kur ata vinë është një lloj saktësimi i emrave që neve po e korrigjojmë. Pasi ka pasur gabime, sepse nuk duhet harojmë që përpara vitit 2010 hapjet e emra të kontratave të ujit, pra bëhesh pa pasur një kartë identiteti me vete. Po çfarë dokumentash duhet të ketë me vete një qytetar për të bërë vetë deklarimin e banesës? Pra zyrave të UKT-s kur e familjarit duhet të paraqes kartën e identitetit, dokumentin e pronësisë si dhe librezën apo faturën e ujit të pishëm. Drejtuesit e ndërmarrjes së ujësielës kanalizimeve të Tiranës shpjegojnë se për banorët që nuk arrin të kryejnë vetë deklarimin deri më 30 tetor, do të bëhet një përllogaritje e vlerës bazuar në të dhënat e hipotekës daluiznit për të kaluar më pas në teren ku do të kryhet verifikimi final. Thank you.